viktima duhet të ketë një problem. Shkakun e problemit mund të gjej vetëm ky oz modern me smartphone dhe në kamerë. Ajo zoçka, piqi piqi apo dhe abim në miqi miqi asaj tuaj. Pasi e gjen diagnozën, magjistari i kërkon para viktimës për ta shpëtuar, në të kundërt e kërcenon se do të ketë pasoja. Do të vinë telefonat, mund të bizetosh, debatosh. Ki mendon për ty, mendon krevatin jot, shikoj pak. A, shaf. Është mërzitur dhe ai për çështjen tënde. A ti kanë bërë diçka zemra ime dhe ti qeni larguar? Ju keni ku me një magji. Ke qarë, kur ke qarë, ke derdhur lot, kur je mërzitur, po ka qarë dhe ai, shiko tani. Ti me këtë person do ishë martesë sot, do ishë në lidhje shumë të mirë akoma. Kjo person e diçka ju ka bërë. Në momentin që Emma i tregon për rastin e një kushërirës së saj që është vetëm 16 vjeç, gruaja nga Greqia shprehet e gatshme që t'i vinë ndihmë përmes trukeve të saj. Ajo kushërira do të dëmbojë me këtë asaj bashkë me 50 euro të asaj se do një parashikim. Ajo është e vogël, 16 vjeç dhe s'ka si e bën pagesën vet. Ka ndonjë problem që ajo goca 16 vjeç apo kushërira apo ja? Çfarë vërteta, unë do ta shikoj, po jo me kuran se nuk më lejo vetëm me letra. Okej? Okay?